Ndërsa dhe pak ditë në ndajnë nga nata e ndërimit të viteve, ka nisur të ndije trafiku në rrugët e qytetit të Durrësit, qendrën e dytë më të madhe në vend pas Tiranës. Mjetet që hynë dhe dalin në rrugët e qytetit në përpjekje për t'i shpëtuar trafikut. Është kjo panorama që shfaqet në këto ditë të fundit të vitit, ku të gjithë nxitojnë për të realizuar diçka. Akset kryesore më të karkuara janë kryqëzimet e sheshet, ku mjetet qëndrojnë të bllokuara në trafik për minuta të tëra. Kamera e televizionit Adrianet ndoqi sot nga afër situatën në disa rrugë të qytetit, ku ajo që bie në sy është trafiku i rënduar. Me të gjitha masat e marra në rritje të sektorit të qarkullimit rrugor, situata mbetet e njëjtë.